Misër ishë së bashku, do të shkëm tani në një tjetër takim me banorët në Rogozhin, në shkuretari i bashkisë të Tiranë, Serion Velje. Jam shumë mirë dhe kam zemër plot mirë njohë për se cilin për jush, apo si mos për zonjat e Rogozhinës. A dhe tani, koa është e bukur, jemi dy javë në prakt fitores, duket si kur gjdoj që ka qenë perfekt, po s'ka qenë perfekt. Dhe kur kaluam tërmetin dhe pandemin, është ndoshta kod bëm një bilans të vogël, ku shishin në reshtin e parë vaksinatorët, infermierët, doktoreshat, mësuset, edukatorët, të gjitha gra dhe vajza që mbajtën barën më të madhe, më të madhe të këture viteve të vështira. Nuk po them që burat, ne nuk kontribuam, po po them që ka qënë disa her me vështirë. Ti ishe në situatë tërmeti, në situatë pandemie, ti ishe zonjë shpije, ti ishe trau asaj shpis, të siguroj për familjen tënde, pastaj të sigurojë që bëjë dhe gjithë tamponët, pastaj të sigurojë që bëjë dhe gjithë vaksinat, pastaj të sigurojë që jebë edhe mësim online, pastaj të shkojë edhe në shpit atyre që kishin nevoj për një kontrol shpijak, pastaj dhe të kalojë histori shumë të vështira me njërës që ndruan jetë, me njërës që patën shumë problematika gjë të tyre viteve. Dhe unë them që sot, gocat, vajzat, zonjat, zonjushat e rogozhinës janë heroinat e kove që jetojnë. Heroinat e kove që jetojnë. Dhe... Unë jam shumë e njësë për se cilën për jush. Uh, sepse, si të shtemi në kush është i mirë i bëndë gjitha, kush është i mirë i bëndë gjitha, do më thonë, banë shpine vetë, banë profesionin, shërben, aty ku është thirur që të shërbej, ose si mësuse, ose si vaksinatore, ose si infermier, ose si doktoresh, por, gjenë kohë dhe tjetë një socialiste shëmbullore, për të në dhe një dorë që e dison me molën, ta kemi kërëtar bashkje, kësaj herë të zgjedhur, pas dujë avëshë. Dhe ndaj është ajo shpreja që a që bënë 99, ose ajo që bën 99 punë, bën dhe 100. Edhe sot në fakt kemi ardhur të kërkojmë për këtë sforcët fundit. Për këto dy japë që na kam betur që përtej te i gjdo punët tjetër. Për të mos i lënë mangut asë gjë, asë një dhe tyre tjetër. Si në shpi, ashtu dhe në profesion, ne të gjithë të japim një dorë që edisonit këtë fitoren më spektakolare që ka pasur një e partia socialista. Këtu në rogozhinë. Unë jam shumë krenar për të, e dipse, sepse jeta e ti dhe puna e ti përputat me sloganin ton. Shqipria është ardhë jonë. A ishte një tali, e toj për një kodë gjatë një tali dhe shë shumë i sukseshë. Fare mirë slogani jetës ti mund të ishte Italia është ardhë ime. Bora që sa po foli ka jetuar një pjesë madhe tjetës saj në Angli, në një nga shkollat më të mirë atje. Fare mirë slogani jetës saj mund të ishte Anglia është ardhë ime. E tini ka jetuar një pjesë madhe tjetës vetë dhe ka studuar në Harvard, në Amerikë. Fare mirë për të slogani mund tishtë e personal, Amerika është ardhë ime. Fia që në bashkon të gjithve, nuk është asë mbi emri, asë fisi, asë fara, asë kushia, në bashkon kësë slogan. Shqipria. Shqipria është ardhë mja Dhe... edisoni e jeton këtë slogan sepse të regoj me vendimin që mori për të ardhur dhe për të shërbyer, që mund të abe këtë punë, dhe që ka vendosur që gjirat që thot, këto slogane që ne themi, të jetoj në jetën e përdiqme, duke qënë krye shërbetori model i qytetit Rogozhinës. <apples> Sot, jo vetëm zonjat dhe zonjushat, po gjithë quna dhe gocat e freshit, duen dhjen krenarë se vetëm në partinë socialiste, një djali ri, një gocët të re, një qunë i tri si që isha unë për para të kosh me apo e tilda, ku nuk ishim njofja, nuk ishim të byros, nuk ishim lindur në blok, nuk ne e shtruar njëri tapetin e kuq, po na u dha shansi nga e dirama për thënë, po jeni taft, provojini vetën dhe ecni për para se kjo është e vetë mja forcë që mbështet bështetë dhe gocat e rinjë. Ndaj, sot e kam zemrën plot mirë njoje dhe për gjithë quna dhe gocat e rinjë ne nuk ja dilim do, dhe shteti më i madh në botë nuk ja del të vetëm. Në, qo, në qoftë nuk ka vullnetar, në qoftë nuk ka djem dhe dhe vajzat për kushtuar që shkojnë derë mder, mbaj mend kur ne filluam atë aksionin gjatë pandemisë, ishin karantinë, kishte shumë njerëz që ishin të smur për të çuar ushqime, për të çuar ilaçe, për t'u bërë një vizitë, a je gjallë, a je shndosha, a ke temperaturë, ke një nevojë. Edhe çuna dhe gocat e freshit treguan që nuk janë një forum vetëm për këto dy javë të politikës, po janë një forum 24, në 7, në 365 ditë të vitit, sidomos në ditët më të vështira. Unë e kuptoj, kur jenë opozit nuk e shumë gjërëndor, nuk e shumë gjërëndor, po një kutë të ushqime shumë të japësh. Unë e kuptoj, kur jenë opozit nuk e shumë gjërëndor, po në qofë se njerëzit po më basin shpinë dhe ti bësh me 4-5 vila, tu ka ditë shka që nuk shkonë. Do thot që përjetok e një realitet që s'ka lidi me realitetin tonë do thot që po merge me hale që s'kan lidhe me hale tona. Edhe ne kemi qenë në opozit, mbaj mënd kërë përmbyt shkodra të edhe shumë për nesh kemi qenë aktivistrin, të dirama tha, nuk do themi asni fjalë, ku shi hapi diga për përgjësin, do flasim nesër, po sot do mbushim kamionët që ne të qojmë ushqimet, sot do mbushim kamionët që ne të qojmë i lachet, sot do mbushim kamionët që ne të qojmë vëshmbathje. Pra, njerëzit e vërtet, panvarsisht që ofi kanë, panvarsisht që dhe kanë, pa nëse janë qeveri ose në opozit, po njërzit për i vërtetin, mbi gjitha kanë njërzit liku, dhe mbi gjitha shërbejnë me përullësi, ma i sa kanë mundësi. I kam parë edhe kolekte të tjerë që kanë artu, nuk duhet flasë keqë për ta, asë për saliun, asë për lulin, o, e disa mirë i njef mi leti, pytja është ku ishin ata kur kishim halën Si ka mundësi që logaritë të tyre bankare u shtuan, gjatë kohë si njërzit patën këto probleme? Si ka mundësi që u shtuan shpite të tyre, ku njërzit ngellën pa shpi? Dhe sot kanë zbuluar që egziston rogozhina, Pyetja është ku ishit? Ku ishit? Po dëgjoja Saliun që thoshte, "Më jepni vota që pastaj sapo të mbarojnë votimet, ti them Lulit që dola më mirë se ty dhe të vazhdoj sherrin për bravo." Pash pastaj Luli që thoshte, "Më jepni votat që unë e di që nuk fitoj thot, po të paktën të kemi aftushëm vota që në datë 7 Mars të kthejmë dhe të vazhdoj sherrin me Saliun." Ata e duan votën për sherr. Ata e duan votën si një lloj leve. Pra i thon Miletit, "Ma jep të levën, që t'ja fusë tjetërit kok. Ndërkohë që për ne vota është instrumenti me cilat bëjmë punët e mirat Rogozhinës. Ne duam votën për punë, nuk e duam votën për shërë, e duam votën që të mbarojnë projekti si ky. Projekti si ky. E kishin ata Rogozhinë, mëse nuk e bënë? Sot përbënë në Rogozhinë punë me cilësi identike si në Tiranë. Si që është sala e kulturës, te kliceu artistik në Tiranë dhe gocat shoqet e mija kanë qënë atje, kemi qënë disa aktivitete, është e njëta cilësi dhe këtu në rogozhin. Si që është salatonin harapi në Tiran, edhe këtu në rogozhin. Si që është avni mula në Tiran, edhe këtu në rogozhin. Dhe fakti që ne socialistët punoj me të njëtin seriositet, si në qëndër të kërë qytetit, ashtu dhe një qytetë si rogozhina, do të thot që e duan voton për punë, për punë, jo për shërë. Kush është? kush është demokrat duhet i bëj një pyetje vetes. Duke e dhënë votën për sherr, si i mbarojmë ne këto shkolla në Rrogozhin? Duke e dhënë votën për punë, ne, të ne i mbarojmë këto shkolla në Rrogozhin. Ne i mbarojmë ujësiacin në Rrogozhin. Ne i mbarojmë investimet që kemi në rrugë në Rrogozhin. Ne përgatitemi për shtinën e verës në Spile. Ne sigurohemi që i rritet vlera pronës. Ne sigurohemi që qyteti është më i pastër. Ne sigurohemi që infrastruktura në Rrogozhin njësoj një si në Tiranë, ndaj vota nuk është për sherr, është për punë. Dhe një demokrat duhet i bëjt një pytje vetës. Kush është më rëndësishme njët? Partia apo shpia? Forcat politike apo familia jote? Unë jam socialistë, jam shumë krenar për këtë, por ama në fund ditës, unë them familia ime, është gjëja më e shtrejnët. Dhe pastaj, familia ime politike është e dyta në rathë. Ndërkohë që për mishë demokrat du t'i bëjmë të pytje vetës, është më rëndësishme brava e lullit dhe saliut, apo brava i në 102 shpive që ne po bëjmë për rëndërtimin për i tërmetit. O, është më rëndësishme. Ka rigja e saliut dhe lullit për ty si demokrat? apo është më rëndësishme që pasit më rëndë në 102 shpi, pasit mbarojnë këto shtatë shkolla, pasit mbarojnë a i kopsht, tjenë kariget ku do ullin familjarët e tu, fmit e tu, familja jote, ajo që është më rëndësishme se kariget e përtis. Si mund të ketë njërës, si mund të ketë njërës që në vitin 2022 dhe do japë votën për shërë, dhe jo për punë. Si mund të ketë njërës që do thonë duat a japë votën për bravën e partis dhe jo për bravën e shpistate. Si mund të ketë njërës në vitin 2022 që thonë për ideal të partis, unë do votoj karigen e partjakve dhe jo karigen dhe mobilit ku do ullin fmit e minë shkolla e pyta gjithë fushatën, edhe atë dhe Saliun, sa shkolla keni bërnë në Tiranë kur kishtë bashkinë e Tiranës? Saliu ishte kryeministër, Lull Basha ishte kryetar bashkia. Dhe nuk janë përgjigjur. Ka vite që e bëj këtë pytje. E dini pësa? Përgjigja është zero. Në bashkinë e Tiranës, 2011-2015, nuk undërtua as një shkollë. Në bashkinë e Rogozhinës, me një vit me Edisonin, janë dy shkolla në proces dhe pes tira rrugës. dhe nuk po bëjmë shkolla për socialistët, se nuk të pyt njëri tesërën e mamit dhe të babit kur ti shkon shkollë, po i bëjmë për të gjithë fmi e rogozhinës. Ma dje dhe fakti që ne imi të fundit që po bëjmë një aktivitet pas lulli dhe saliut në këtë salë, do të thotë që dhe këto hapsira janë për të gjithë, a man finale do fitojnë ata që duan votën për punë, për punë. Sot, kush është një djali i ose një vajzë e shikon se si për herë të parë kemi një forcë politike që po i promovon trinjt. Ka pasur trinj në Shqipëri edhe në kohë të Saliut dhe të Lulit. Po s'kishte një ministri të dedikuar për rinin dhe fëmijët. E dini pse? Sepse ata i thon rinis ju jeni ardhmja. Kurse ne i themi rinis, ne jemi e tashmja. Kemi kandidat, kemi ministër, kemi kryetar bashkie, kemi çuna goca në gjithë opozicione sikur më parë. Kjo është diferenca. Kjo është diferenca miqtë e mi. Edhe për gratë dhe vajzat në sot jemi kampion. Se njëri ju du të athot me vepra, jo me fjallë. Me fjallë të gjithë e kërkojnë votën, pytja është me vepra. Ne sot kemi tre qerekun e qeveris, gra dhe vajza, si asë një vënd tjetër në botë. Pushtet real, jo lafe, jo fjalime, jo predikime. Pushtet real. E tilda, motë rajon që është këtu, e që përbën po një punë fantastike me rigenerim në gjithë forumit gruas. Ministre drejtsisë, Ju kujtojnë rrugacët më të mdhenjë, para të sa vitesh, sot janë të bis dy shte njëshë. A të që shumë bura nuk e bënin dot, sepse rrugacët mund të futeshin burë, po nga burë gu menagjonin dhe bastet, edhe autobombat, edhe pengmarjet, edhe punët e pista, edhe trafikun, një grua, si e tilda i bëri zapë, dhe sot nuk gudzon njeri të thotë që Shqipëri, Shqipëria ka shumë gjyre që nuk funksionojnë dhe që duen bërë më mirë. Edhe Edi Rama është ndoshta kritiku më i madh i gjithë neve që thon këto duhet të përmirësohet. Po ka më shumë shanse ti të çojë përpara ai që është kritik për veten dhe që gjëra do t'i përmirësojë çdo ditë më shumë se sa ai që nuk bëri asgjë dhe do vot për sherr. Kjo është diferenca. Kjo është diferenca. Mbaj mend përpara se Edi Rama e Tilda dhe gjithë kolegët që u morën me reformën drejtësi, bënë reformën drejtësi, Bashkia e Tiranës humbiste çdo gjyq. E pse? Gjyqet ishin tendera. Kush paguan më shumë? fiton, kush paguan dhe s'ka lek të paguaj, unë sot nuk ndodhë më, që kur ka filluar reforma në drejtë, Mirë i që ndukëm ndjekur komunikimin e kryetarit të bashkijës e Rion Veliaj me banorët e Rogozhinës. Sigurisht që Zoti Veliaj me njësën e fushatës zyrtare tashmë për gjasht bashkij të vendit, për zhjetet lokalit të gjasht marsit, ka kërkuar votën për kandidatin e Rogozhinës. Ndjekim sërish këtë komunikim. Kundre ati që devion punët publike, sot fiton dhe nuk kam e nevoj të atrajtoj gjyqin si anë kantë. A kam baruar? nuk kanë baruar procesi. Êshtë të mamë si shkollat e disonit s'kanë baruar, do mbarojnë dytë parat, fillojnë pestirat, është bërë gjusma vetingu, do vazhdoj gjusma tjetër. Por të pak të në ti shikon që ka progres, ti shikon që gjyrat po jetësin për para, ti shikon që sot Shqipëria është antare këshillit sigurimit, dhe kërë ministri yun është me gjithë e litën e botës për të marrë vendimet më të rëndësishme, jo vetën për vëndin, po dhe për botën. Sot Tirana është kërë Europian i rinisë, Sot ne kemi ministre që janë të reja të bëjmë punë fantastike si Bora. Sot kemi tre të katër të atë që janë granë qeveri. Sot kemi kryetar bashkje si Edisoni që meriton gjithë më shtetjen tonë. Kjo është diferenca. Kjo është diferenca. Ndaj, duaj që t'juftoj me dorë në zemër. Ne, ne kemi dhe dy javë. Ne kemi dhe dy javë. Edhe realisht dy javë në histori janë si një pikuj në, në oqean. Ikin shumë shpetë. Edhe unë e di që ju mund thoni sondazhet thonë që ne jemi kaq e aq që ashe, jemi më mirë se ata të tjerë. Dhe dini çfarë? Ne nuk krahasohemi me ata. Ju mendoni që jemi mbledhur gjithë këtu bashkë për të mundur Lulin dhe Saliun? I kemi mundur, do t'i mundim, nuk kanë asë i shancë. Po kjo bised, kjo bised, nuk është për lullin dhe salion. Ata i kam pun të tyrën të, të, të rezi, kjo bised është për ne. Kjo bised është për atë që keni kratë majt Kjo bised është për atë që keni kratë djathë. Kjo bisedë është për gjithë zemrat që rrajnë këtu në Rogozhin. Kjo bisedë është për çunat dhe gocat që kanë lindur, ata që do të lindin edhe që duan të gjejnë të ardhmen këtu. Kjo bisedë është për çdo grua e cila thotë më në fund ka ardhmë emancipimi i tillë në Shqipëri që shumica që e qeverisë kanë ngra. Kjo bisedë është për gjithë ata heronj, për gjithë ata që ishin doktor, infermier, për gjithë ata që ishin punonjë social, për gjithë ata që ishin psikolog. Kjo bisedë është për familjen tonë. Kjo bisedë është për familjen tonë. Ndaj në këto dy javë, duhet ju kërkoj një nder, po u kërkoj një nder personal. Mos i shifni sondazhet, 60%, 70%, mos u merrni fare. Se kjo nuk është punë sondazhesh, kjo është punë zemrash. Edhe unë besoj që në këto dy javë, në këto 15 ditë, si kur se cili, se cila këtu, të kontaktoj 15 veta nga një personë në ditë, nga një personë në ditë, që ndoshta më përpara nuk voton të. dhe ti thua shiko, mund mos jesh politike, mund mos vishë në parti, por nuk e më honë do që këto punë janë bërë, që kjo salë në Rogozhinë është në më të mirat në republikë, ndërkoj ishte një istalë më përpara ishte një haurën për para. Po hajtë mos ja mohojmë një djali i tri që po përpichet. është shumë ko lajë. është shumë ko lajë. është shumë ko lajë të bësh kritikun, kur s'ke prek një pun me dorë. është shumë ko lajë të bësh të angërlikun, kur i të kafe. është shumë më vështirë të përvesh është mëngët, dhe ti thush e disonit jemi me ty. Do punojmë të gjithë, që të tjabim më shumë fuqi që ti qëmë të punë edhe më përpara. Kjo është diferenca. Ndaj sikur se cili këtu, në këto 15 dit të akoj, 15 veta, nga njën dit, nga njën dit, jo të bëj mitingja, jo të bëj jo të bime, asë kemi led, asë kemi adhme Range Rovera, se unë nuk besoj që ne mund të bëjmë fushata, si që bënë saliu me lulin, akoma ma si të vidin 92, o bura mbi, mbi karike, mbi tavolina, mbi makina, mbi kofano, mbi e, loj loj që dirash, nuk nuk ndodhin këto, është komplet kohë e kaluar, unë besoj që fushata me mirë është ajo që bëjmë për balë. Media më e mirë është një njëri që i thot një njëri u tjetër të vërtetën. Televizioni më e mirë është dikë që e shëfë në sy dhe i thua hajta më bështetin këtë qunin. Radio më e mirë është ajo që i thot tjetër në vesh hajti apim një dorë këtë idealit. Sot rjeti më e mirë social janë fakt shoqëri tona që themi hajti apim këtë qunit gjithë forcen, kurajon edhe vota tona. Edhe vota tona. Mirë vion komunikimi kryetarit të bashkisë të Tiranës, ka qënë drejtë fundit kjo komunikimi, është kërkuar vota për edison me molën si kandidat për zidhë lokalit të 56 të Marsit në Rogozhin, ndërko që sigurisht Zoti Veliaj nuk ka kursyre dhe kundër shtarët. Mirë, do të shkënë tani në një tjetër hapsirë publicitare.